Atëherë shikues të nderuar, rikthehemi përsëri në studio, siç u kemi paralajmëruar, jemi në Kronikën Plus me të ftuarin në studio. I ftuar për sonte është drejtori ekzekutiv i Mogullit, për ndryshe të cilën të gjithë edhe e njihni, është Xhemal Perović. Zotri Perović, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në studion e televizionit të UTA. Faleminderit për ftesën. Arsye ftesës Mogullit çdo herë është një aksion i ri në veprimtarinë qytetare. Kësaj herë Mogulli do të ndërmarrë një hap pothuajse historik për qytetin tonë. Do të hyhet në ullishtën mijëvjeçare, ullishtën e cila për 35 vite më radh nuk është prekur në këtë mënyrë se si do të intervenohet tani. Zotri Perović, aksionin të cilin do të ndërmerni si Mogullës së bashku me shoqatën e ullishtarëve dhe me shoqatën për kthimin e pronave në Valdanos, pra jeni një grup për Valdanosin, a mund të na thoni diçka më tepër lidhur me këtë aksion të cilin do të ndërmerni në vazhdim apo nëse nuk gaboj nga dita e hënë? Po, ne kemi quajtur thjesht grupi për Valdanosin. Aty përmblidhen pra shoqata jo qeveritare, siç është shoqata e për kthimin e pronave, e cila vepron 20 vite me radhë, edhe me procese gjyqësore, edhe me aktivitete të tjera, por jo me, edhe me aktivitete të këtij tipi, pra të fushatave masovike, të kyçjes së qytetarëve etj., por me kalimin e kohës, me padrejtësitë që i bëhen përgjithësi komunës së Ulqinit edhe këtyre pronarëve, këtij grupi bashkëngjit edhe shoqata e ullishtarëve, bashkëngjit monitoring grup Mogull i Ulqinit edhe shumë shoqata tjera, por edhe shumë individ dhe intelektual, por duhet të them jo vetëm nga Ulqini, këto vitet e fundit në bashkëngjitën edhe kolegët tonë nga sektori civil i Malit të Zi, por edhe jashtë Malit të Zi, ekspertë të ndryshëm, individ intelektual dhe të gjithë dashamirës të kulturës së kultivimit të ullinit edhe ambientalistët e shquar. Po? Për aktivitetin në fjalë, pra jemi tuk e bërë përgaditjet e cilët zgjasin gati një muaj e gjysë diku që është para viti 3, sepse ky është sezoni për fillimin e revitalizimit dhe punimeve dimrore në ullisht, mirë po nuk kemi qenë në prezent në medje, shumë për mos të thjesht bëhet fjalë për një çështje ku duhet të jetë unik Ulqini dhe nuk kemi dashur që kjo çështje të politizohet gjatë fushatës parazgjedhore. Dhe prej ditës së sotme, ku kemi pas një takim shumë të suksesshëm me të gjithë politikanët e Ulqinit, ku kemi has në mirë kuptim dhe përkrahje, sidomos të kryetarit të komunës dhe administratës së komunës, për ndihmes konkrete në këtë çështje, mendoj se prej ditës së sotme, prej nesër, duhet të dalim pra në media dhe të bëjmë një fushat sa më të mirë, të sensibilizojmë dhe të njoftojmë sa më shumë qytetarë të komunës së Ulqinit në radhë të parë, dhe kemi caktuar një agjend, një plan të veprimtarisë, të aktiviteteve, ku do të kemi takime me të gjitha UOQ-t nga Ulqini që dëshirojnë të kontribuojnë, me një takim të veçantë me të gjithë pronarë, ish-pronarët e ullishtës në Valdanos, me biznismenët dhe donatorë të mundshëm, do të kemi gjithashtu një takim, me gjithë se veç kanë fillu të nafrohen, edhe ish-pronarët me kontribute, edhe biznismenët, donatorët, dhe që është kështu një moment shumë i rëndësishëm, kemi bërë një aplikim në direktoratin për punë publike dhe na janë dhanë pra prej të hënës fillon puna e 8 punëtorve nga enti për punësim i komunës së Ulqinit, i të cilët 6 muaj do të jenë disponim të këtij grupi dhe do të punojnë pikërisht ato punë për të cilat të gjithë ekspertët janë pajtuar që sa do herët avon, kur do që të fillohet me revitalizimin e ullishtës, puna e parë do të jetë pastrimi i rrugve. Pra pastrimi i atyre rrugve të vjetra që tashma as bagtit e egra nuk i din edhe nuk mund t'i kalojnë, aq është bëhë atje një džungël e vërtet, pra kur të bëjmë qeljen e këtyre rrugve, atëherë do të ballafaqohemi me gjendjen reale që për 35 vite me radhë të pakujdesisë, të
strukturave përgjegjëse për të cilat është sonte nuk do të flasim, ka ardhë në gjendje për të cilat ekspertet e Institutit për Kulturë Mesdhetare të Tivarit thonë se është momenti i fundit bile të intervenohet që të shpëtohen ullinjt atje mi vjeçar. Dhe ne kemi qasje jo vetëm nga aspekti ekologjik, jo vetëm nga aspekti ekonomik i kësaj çështje, ne thjesht duke mbrojtur Valdanosin, mbrojmë trashëgimin ton kulturore, mënyrën e kultivimit të ullirit mi vjeçar, pra atje kur nuk ka pas tela me thumba, në ullisht kur nuk ka pas gardhinje, kur far gardhit nuk ka pas, gjithkush e ka ditë ullishtën e vetë, ullinin e vetë, kurse ullishta në pamje të parë ka pas vetëm murinje të punuara me dorë, që gjithashtu janë trashëgimi e yna, edhe kaldrame që janë qinda e qinda vjeçar, që ne duhet edhe ato një ditë t'i revitalizojnë. Sa është i vërtet fakti që thohet nga i njëjti Instituti i Tivarit që 50% deri në 50% shkon në numri i ullinjve të dëmtuar? Që janë të dëmtuar. Është një numër shumë i madh dhe nuk është për të çuditur. 34 vite atje nuk është punu kurgja, janë vetëm është marrë fryty aty ku ka mujtë me depërtu pa kur far pastrimit, ato që kanë qenë aty afër, edhe aja ka qenë një keq përdorim i frytit dhe nuk ka qenë kultivim i kulturës, kultivimit të ullirit. Po sa ishte vështirësia që të vijet dhe deri të ky moment, momenti i aksionit të pastrimit, dhe si erdi deri të ky moment? Krejt kohën ka qenë qëllimi idet e atyre fëtyrave negative, nuk di se si ti quaj, që kanë pas ide që ta shëndrojnë ullishtën në diçka tjetër, ka qenë që ullishtën ulqinak ta kenë sa më shumë pas shpine dhe largë syve. Për atë arsye edhe ka qenë e mbyllur hyrja në Valdanos, për atë arsye ka qenë e mbyllur, nuk është lejuar as të vizitohet as plazhi, pra prej momentit kur ne kemi dëshmuar që kjo është një akt i paligjshëm, për i momentit të hyres në Valdanos kanë vazhdu bisedimet intenzive me ministrit përkatëse dhe sidomos Ministria Mbrojtjes në disa raste na ka pohuar se ai nuk është objekt ushtarak, Ministria Mbrojtjes nuk ka kufar interesi, por thjesht është një vendim i qeverisë Malit të Zi në pritje të devastimit, në pritje të një përfitimi milionëshe aty, vetëm me një transakcion, me një dhanje me qira 50 ose 90 vjeçare, me një korupcion shumë të madhë që është përgatit për komunën e Ulqinit dhe për gjirën e Valdanosit, ka arter të situata që një status quo që gjendja e Valdanosit asë në statusin pronësor nuk i dihet kush është përgjegjës. Dhe ne nuk mund të regojmë me gjisht, ato janë përgjegjës, ma mirësht të thotë qeveria e Malit të Zi në përgjësi, pikës pari dhe mësë shumë të Ministria e Bujqësis, e cila duhet të kujdeset që përshemo të bëjmë një krasim, Ministrit e Bujqësive kanë programe të veçanta në gjithë Mediteranin, por ne kërësisht duhet të bazohemi në fqinjë tonë në Kroacinë dhe në Shqipërinë, ku jo vetëm që kanë bërë revitalizimin e të gjitha ullishtave të vjetra, por kanë programe për mbjellin e miliona fidaneve të reja. Pra, këtë qasje nuk e ka Mali i Zi, nuk e ka Ministria, por si do qoftë një loj pëlqimi për filimin e revitalizimit, e keni ndëgju edhe disa herë e kemi përsërit, pra, atë të thonë, ne nuk kemi mjetet të ju ndihmojmë. E ju revitalizoni. Në base kjo është edhe kulmi i devastimit të këti kompleksi. Ndoshta edhe kjo është momenti për cilin, apo ndoshta është edhe ndonjë mesazh pozitiv pas 35 viteve. Mendoj se mesazhi është pozitiv nga aspekti se paralajmërimet për tenderin e arshën bahen disi me gjysë zëri, nuk janë ma vetëm pritet reagimi ynë. Pra, në qovë se ne, edhe në këtë moment, nuk jemi vendimtar që të tregojmë
që nuk heqim dorë nga Valdanosi, që dëshirojmë ta shpëtojmë atë edhe këtu pres pjesëmarrjen e numrit të shumë të madh të qytetarëve, jo vetëm të ish-pronarëve, mendoj se me vetë qasjen tonë që jemi përcaktuar edhe definitivisht janë pajtu edhe kolegët tonë, pra shoqata për thimin e pronave, të cilët kanë mendu se kjo mund të shkoj vetëm me gjyqje edhe me takime jo publike, mos them të mshefta, me strukturat politike, të zhgënyër dhe të mashtruar. 20 vjet me radhë janë pajtu me qëndrimin e sektorit civil, jo vetëm të komunës e Ulqinit, por edhe kolegëve tonë që na mbështesin nga Mali i Zi, konkretisht, pra iniciativa qytetare, aleanca qytetare, Ozoni, etjere, etjere, Green Home, Mans, janë pajtu që ne duhet të hymë në një fushat qytetare, ku dhe besoj, jam i bindun se do tjetë kjo një aktivizm qytetar i pa parë deri tani në Maltëzi, jo në kuptimin e, si deri tani, të protestave, por të angazhimit të çdo qytetari dhe familjari në komunën e Ulqinit të japë kontributin për këto 6 muaj, të japë kontributin e vetë sa do të vogël të vinë, të përkra, të vinë me një allat në dorë, me një capë, me një këmes, me një dishka, edhe të japë kontributin e vetë me këtë me këtë gjest mundet edhe ai që nuk ka mundësi të ndëmoj fizikisht ose në mënyrë financiare, simbolikisht të tregoj pra kujdesin e vet për shpëtimin e ulishtës, po pse jo edhe të tregoj trashëgimin kulturore dhe shpirtin që e kemi trashëgu për të parve tonë që më kujdes për kulturën e ulinit. Shpesh dëgjohen zerat e atyre të cilët thonë, po ne nuk kemi ulisht në Valdanos. Janë gjithçfarë lloj qasjes, po unë mendoj se janë më shumë ti këto qëndrime dhe bindje të fabrikuara pikërisht nga ato që kanë plane të errta për eksploatimin e Valdanosit edhe dalin gjithnjë me çfarë lloj idesh që janë futuristike dhe që janë iracionale, që nuk kanë lidhje me realitetin, kur thot ne dojmë zhvillim, dojmë ndërtim, thot një kolegë, dojmë thot në ndërtim, po pse, a nuk është qëndrim që ne dojmë zhvillim, me që të thomë, ne dëshërojmë të në këthejet hotel Jadrani, cili ka fatin e ulishtës së Valdanosit, pra ka qenë objekti, nuk ekziston, a nuk dëshërojmë ne të vehet në funksion kontratat për privatizimin e hotelit Galeb, i cili më duke se në kalu 5 vjetë. Për 5 vite me kontratë që të cilën ne e kemi, thuhet se duhet të investohen aty 13 milion euro dhe të bëhet i nivelit 5 yje plus, pra më shumë se 5 yje. Do të flasim edhe për këtë tema sigurisht në emisionet e radhës, por ti kthehemi çështjes së Valdanosit. Ju do të filloni aksionin të hënën, ne aksionin e kemi filluar. Do të jetë me pastrimin e dy rrugëve të kaldramuara, apo jo? Do të fillojmë me pjesë të rrugëve të cilat ende nuk arrin deri te Valdanosi, sepse ne duhet të hyjmë atje edhe me mekanizëm. Si para kusht për fillim, ne duhet të rregullojmë rrugët për të cilët kemi fituar edhe premtimin e kuvendit e komunës së Ulqinit dhe sekretariateve përkatëse, që do të na ndihmojnë jo vetëm në këtë moment, por edhe do të tentojnë të vihet në buxhetin e komunës së Ulqinit për vitin 2014. Po, përveç komunës së Ulqinit, si pothuajse si partner në këtë aksion apo si ndihmës, ju keni pasur edhe takimin me të gjithë përfaqësuesit e përfaqësuesit politik. Si ishte qasja e tyre dhe a ishin të pranishëm të gjithë dhe mendoni që do ta keni përkrahjen e të gjithëve? Ky është takimi i dytë për të cilin për takimin e parë kemi qenë të bindur se ka ndodhur në fushat, me gjithë se të dy herët e kemi paralajmëruar ftesat e kemi dërgu pa prezencën, duke theksuar në ftesë do tjetë takimi pa prezencën e medjave dhe nuk kanë ardhë të gjithë që tëftuarit, por kjo në ndodhë edhe sot, mendoj se edhe me mos pjesë marjen tregohet pra qëndrimi politik i disa grupacioneve në komunën e Ulqinit, aq më shumë se disave
shumicës për tyre personalisht i kemi dërguar ftesën dhe personalisht na kanë premtu se do të vinë. Disa për tyre që nuk kanë arë sot. Nuk po i përmendim, sepse gjithkush shprej qëndrimin e vetë dhe ne do të vazhdojmë dhe e kemi thanë disa herë, po përsëri se sonë të këtu, do të thotë grupi për valdënës mbetet i hapur për të gjithë që dëshirojnë të japin kontributin e vetë. Pa marë parasysh ai përkasin strukturave që janë përgjegjëse për gjendjen e drejtarinjshme, ai përkasin pushtetit, qoftë në komunën Ulqinit, qoftë në nivelin e malit të zi, ai përkasin opozitës, neve nuk na intereson. Na intereson vetëm kush dëshiron të jap mbështetje. Patjetër aksioni duhet të vazhdojë me subjekte politike apo pa ato politike, më rëndësish është vullneti i mirë të gjithë qytetarëve dhe çdo gjë besoj që do të vinë në vendin e vet. Përveç kësaj ju do të keni edhe një vizitë tek delegacioni i Bashkimit Evropian. Çfarë konkretisht pritni nga ky takim të cilin do të keni pra me zotrin Dmitri Drobnic? Duhet të them se edhe para dy viteve kemi pas takim të zëvendësi i zotri Maurer, i cili ka qenë atëherë shefi delegacionit, dhe besoj se për mos me zgjatë interpretimin e atij takimit të parë, ne kemi furnizuar me të gjitha informatat e duhura delegacionit evropian. Përgjigja atyre ka qenë që kanë mirë kuptim për çështjen, në mbështesin, por ato nuk, misioni i tyre dhe roli i tyre nuk është për mbështetje publike të këtyre rasteve. Unë mendoj se kësaj radhe mbështetja do të jetë konkrete, më konkretizuar, sepse bëhet fjalë për me ne do të vijë edhe juristi dhe avokati, i cili do të tregoj për zvaritjet që bëhet për të gjitha këto raste në proceset gjyqësore, kurse tani jemi në fazën prej 10-orit të shçel kapitull 23 dhe 24 i negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, dhe mendojmë se pasi që ato pikrisht bëhet fjalë për sundimin e të drejtës dhe për efikasitetin dhe reformat e gjyqësorit dhe prokurorisë, ne mendojmë se kësaj radhe do të kemi mbështetje më konkrete, por me që ato përfaqësojnë edhe fondet evropiane, besojmë se do të gjejmë rrugë edhe për këtë aktivitet konkret për mbështetje financiare, ndoshta edhe të aktivizmit qytetar në këtë drejtim. Sepse çështja e Valdenos nuk është çështje pronësore, është çështje, siç e thash, ekologjike, çështje zhvillimore, çështje qytetare, çështje e aktivizmit dhe pjesëmarrjes së qytetarëve në planifikimin e zhvillimit të komunitetit ku jetojmë. Pse mendoni që shteti nuk ka investuar për vite të tëra as në aspektin ekonomik, as në aspektin ekologjik, që është i shpallur si shtet ekologjik, por nuk investoi as në aspektin kulturor? E Valdanosi mund t'i përfshi të gjitha këto bukurmirë? Po, kjo është një çështje tejet e politizuar dhe politike në thelb. Mendoj se kemi të bëjmë me një diskriminim, nuk di se ta quaj ndryshe, sepse ka dhe terme tjera që direkt mund të shprehin gjendjen, pra vetë fakti i linjës bregdetare zhvesh, pra pushtetin vendor është një cungimi të drejtave të pushtetit vendor, të mos pa mundësi të planifikimit të zhvillimit e tjerë, por fjala diskriminim i qëllimshëm qëndron këtu, edhe unë mendoj se bukur mirë edhe strukturat politike, por edhe ne si qytetarë kemi kënd kontribuar pikërisht se nuk kemi kujdesur në mënyrë më aktive, më serioze, më bindëse në mbrojtjen e interesave tona. Mendoj se çështja e Valdanosit do t'i sublimoj dhe do t'i përmbledhi të gjitha këto, sepse në Ulqin ekziston një vetdije e lartë për qytetrimin ton, për kulturën ton, për trashëgimin ton, për interesat tona. Shifni sa me nostalgji flitet për një periudhë e cila ka qenë e shkurt e zhvillimit të hofshëm të komunës e Ulqinit. Pra nuk mund të thuhet se qytetarët e Ulqinit nuk janë të vetëdijshëm, por mund të thuhet se qytetarët e Ulqinit janë tejet tolerant, tepër tolerant edhe në dam të vetvetes.
Atëherë për të mos të qenë në dëm të vetvetes, uroj që aktiviteti i mogullit të jetë i suksesshëm dhe të sjellë të mirë të gjithë të qytetarëve të komunës Ulqinit. Unë ju falenderoj për prezencën tuaj në kronikën e Ulqinit apo në kronikën plus. Teleshikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni me televizionin Teuta. Me neve në studio ishte Xhemal Perović. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë, miru të kofshim.